Mirëmëngjesit të dashur shikues, mëngjesi në Tribunë, miku më i mirë i ditës suaj, nuk ju lë vetëm në këtë fillim të ditës as sot. Bashkë po nisim edhe një ditë të re me plot gjëra të reja e interesante që kemi përgatitur për ju. Për shumë çka që nuk i keni ditur, por edhe për gjitha ato që i keni ditur, ekipi i programit të mëngjesit gjithmonë përkujdeset që t'ju sjell akoma më shumë detaje. Në fillim, po ju tregojmë vetëm pak nga ato që do të mund të ndiqni sot në programin Mengjesi në Tribunë gjatë 2 orëve sa do të jemi së bashku. Flasim për vitin e ri akademik, ekipi i programit ton na sjell drejt për drejt intervista nga konviktet në Prishtinë. Në kineman e Prishtinës fillon shfaqja e një filmi shqip i cili po merr suksese ndërkombëtare. Për më tepër, edhe sot do të kemi rubrikën, është rubrika Stil që na sjell lloje të ndryshme të kornizave. Shumë kuriozitete, ndër të tjera sjellim ato që konsiderohet mrekullia e tetë në botë. Ditën fillojmë së bashku me televizionin tonë e mysafirët tanë. Të gjithë dëshirojmë që ditën të nisim në mënyrë të shpejtë, të shëndetshme, gjithmonë duke pasur parasysh këtë fakt me gjëra që mund të na mbajnë edhe me plot energji gjatë gjithë ditës. E ndërkaq për këtë përkujdesemi ne bashkë me mysafirët tanë për t'ju sjellur çdo ditë receta nga më të ndryshme, por ai që na mundson këtë më së miri këtë pjesë është sponzori ynë Meridian Express. Falenderojmë sponsorin dhe ju lëmë në shoqëri me rubrikën Filloditën për sot. Mirëmëngjesi, sot për këndën Filloditën kemi me bo diçka një smoothie special, tropikal edhe të lehtë për me një ditën sa ma mirë dhe sa me energji. Po vazhdojmë me pjepnin, se në kam për qefi, si dikush ka mësi që nuk ja kona, po e ka një shije shumë të mirë. E provojmë pjepnin, e qirojmë edhe qesim të veni. Nuk është problem e qiru pjepnin, që është problem e qiru kivin. Veç ta shini në internet ka metoda ndryshme për qirimin e këtëne gjënave. I fusim komplet këto. Era po mbeqen e pjepnit, se kom provu ala. Edhe jo besoj që kove të fundit ka pjepna të mirë. Kjo është një vetëm vetë pjepnave të langët. Edhe për pjepën e kemi gati. Do banane me qita të. Pëdim, banane ama është një frut fort i përdorur të na. Nuk është nëjfarë filozofie. Edhe, ku kemi elementin me qiru kivin. Kivi, dim këtë ka shumë vitamina, po probleme qiru, edhe është pak i tharpë, edhe bën këtë farë balansin mes të në dyjave që i bënëm, po kemi me qitë edhe diçka pak ma ekstra edhe ma interesant, që nuk ja kom zbulu, që i kom shtu afer, shkoj me gati kivin, thutë jem të prej dru, shkoj me kiv, u kry. Kjo më me pas edhe efektin e ngjyrës, që me qetik nuk i kam punë mirë, po që ja bënë në qare. Qka është interesant që kemi vendosë me qitë edhe një lugë mjalt, për dhe një mjalt është një pjesa në matë mira që ke mundësi me hangër me përdor, ta shkurjem së mundë, ta shkurjem në qep, edhe ara lume. Për arave s'ka kur gjë të keqe, veç një që këmë qitë një 3 lugë, për vetin përqenë shumë, edhe do soja, sës për me jep atë langun e nevojshëm për një smoothie zerë. Smoothie tropikal, vjeshta po vjen, po na kemë nevoj për do kujtime të mira të verës, të provojme e bo të regati tash.
gati. Edhe me shërby në gotë. Këto halla ka me kujdesën ma vonë. Jurojnë ditë të mirë të marë me një smoothie fort të shnetshëm edhe kaloni shumë mirë. Cheers! Falenderojmë shumë Milotin që ka gjetur kohë të jetë sot mysafir në rubrikën Fillot ditën e për më tepër dhe të na sjell një pije interesante, e cila e patë edhe vetë, përgatitet lehtë e shpejt me përbërës që i gjeni të freskët edhe në Meridian Express. E si gjithmonë çdo mëngjes nuk harrojmë t'ju përkujtojmë se duhet të përcjellni edhe lajmet kryesore në vend. Ne ju përcjellim të përmbledhur titujt kryesor të përditshmeve tona, të 3 kryesoreve në vend. Fillojmë me kohën ditore. Sot dita e njëjtë 14 shtator 2017 mund të lexonim. Haradinaj vendos model të dështuar për Hadën dhe Shqipitullën. Modelin të cilin një panel i Bankës Botërore kishte vlerësuar të dështuar, Kryeministri Ramush Haradinaj ka vendosur ta vënë në zbatim për t'i dhënë zgjidhje shpronësimit të fshatit Hadë dhe Shqipitull. Zyrtarët qeveritar kanë thënë se modeli i Hadës parashef vetëm pjesën e kompenzimit, por që shuma nuk është caktuar ende. Sipas vlerësimit të qeverisë së kaluar, vlera e shpronësimeve ka arritur në 20 milion euro, pasi vitet e fundit banorët kanë shufishuar ndërtimet pa leje. Këtë lajm mund të lexoni të plot në faqen e 3. Jankër për zgjerim të BE-s në Ballkan, por pas mandatit të tij. Lajmi tjetër që në kohën ditore mund ta lexoni në faqen 2. Në faqen 4 aprovohet kërkesa për shtyrjen e vendimit të ZRE-s për faturim të energjisë. Gjykata lëshon fletësjellje me dhunë fletësjellje me dhunë ndaj Kurtit, vetëvendosja e cilëson vendim jo ligjor. Është një lajm tjetër nga skena politike që e gjeni të plot në faqen e 5. Në faqen 22, Kosova me të padashtun synon Oskarin. Dyshohet se sistemi i furnizimit me oksigjen shkaktoi 2 vdekje në QKUK. Prokuroria nis hetimet për 3 raste të dyshimta të vdekjeve në QKUK. Këtë lajm e gjeni të plot në faqen 5 dhe në faqen 36 me Ronaldo në formacion, Reali nuk ka krizë. Kalojmë tek Gazeta Zëri, ku për këtë të enjte do të mund të lexoni Haradinaj ofendon gazetarët, reagon AGK-ja. Lajm ky që e gjeni të plot në faqen 2. Në faqen 3, qeveria Haradinaj një batalion zëvendës ministrash. Ndarja e panit për beneficione në parlament, analistët politik vlerësojnë se ndarja e subjekteve përbërëse të panit në grupe të veçanta parlamentare është bërë me qëllim që të marrin më shumë privilegje, rrjedhimisht më shumë antar në komisione. Këtë lajm mund ta gjeni sot të plot në faqen 4. Shqipëria do të zbarë shkakun e vdekjeve në QKUK, është lajmi tjetër që e gjeni në faqen 5 dhe në po të njëjtën faqe. Në Gazetën Zëri për sot mund të lexoni ambasada gjermane, kosovarët s'kan gjasa për azil. Presidenti tha që nënshkroi marrëveshjen 49 milionëshe me MCC-n, është lajmi që e gjeni në epokën e re në faqen 5, ku thuhet se Presidenti i Republikës së Kosovës Hashim Thaçi, i cili po qëndron në Washington të SBA-s, ka nënshkruar marrëveshje në mes Kosovës dhe MCC-s. Kjo marrëveshje do ta ndihmojë Kosovën të themelojë një fondacion i cili do të investojë gati $50 milion. Për çështje nacionale do të bashkëpunojë me qeverinë. Flet për epokën e re Aida Dërguti e këtë intervistë e gjeni në faqen 4 dhe 5. Lajmi tjetër në epokën e re, Haradinaj arrin marrëveshje me banorët e fshatrave Shqipitull dhe Hade. Zhbllokimi i rrugëve të frymarrjes tani bëhet me ultrazë. Flet për epokën e re, një doktor i klinikës Metropolis, Jani Sulje, këtë e gjeni të plot në faqen 7. Si gjithmonë, kemi edhe lajmet nga ekonomia, ku për sot si më kryesore kanë zënë vend. Ministri Reqica premton për kujdesje për pensionistët, lajmi në faqen e 8 dhe në faqen 9 pushojnë hetimet ndaj zyrtarëve të ATK-s. E të dashur shikues, ishin këto vetëm disa nga titujt kryesor të përditshmeve tona më kryesore në vend. E ndërkaq ju vazhdoni dhe përcjellni gazeta tribuna.com për t'u informuar me lajmet më të fundit në momentin që ato bëhen publike.
E ndërkaq që nga sot në kineman e Prishtinës do të shfaqet një film i ri, një ngjarje rënqet se një familje e refugjate nga Kosova që jeton në Holandë, ku dhe përballet me një dashuri që arisjell plagët e së kaluarës. Të padashtun mban emrin filmi plot emocion dhe që ngjall kujtimet e luftës së fundit në Kosovë. Kujtojmë se i njëjti e pati premierën në Karlovy Vary, ku edhe hapi programin konkurrues East of the West të këtij festivali. E ndjekim historinë e përgatitur dhe e kuptojmë më tepër detaje. Pas kësaj historie që ndoqëm, shkëputemi për pak minuta për një blok të shkurtë të reklamash dhe rikthehemi me mysafirën tonë të parë. Për sot e bashkë do të flasim me këngëtaren Adelina Muja. Vazhdoni dhe qëndroni me ne. U rikthyer në studio të dashur shikuese, ku ka më mirë se të nisim bisedën e parë duke biseduar për muzikë, diçka që besoj të gjithëve na shoqëron së paku një pjesë të ditës. E të ftuar në studio, siç edhe treguam më herët, e kemi këngëtaren Adelina Muja, e cila aktualisht është mjaft e angazhuar dhe në mbrëmje të ndryshme muzikore, një ndër temat që do të diskutojmë bashkë me të gjatë minutave në vijim. Adelina, mirëmëngjesi dhe mirë se erdhe për herë të parë në programin e Mengjesi Tribune. Faleminderit shumë për ftesën. Adelina, proceduam edhe para intervistës, e di që je mjaft e angazhuar edhe në përmbramje të ndryshme muzikore. Si po shkojnë gjitha këto mbrëmje, sa po jeti rehat, sa po kënaqesh edhe vetë, edhe pse është një lloj pune, mirë po edhe pasion muzika, pse jo? Është diçka që më jasë me spjegu, as shumë që kemi pas punë edhe këtë pjesën e sezonit veror, me darsma dhe nikosisht me mbrëmje, me klubet natës, me kafe të vogla, këtu në Prishtinë dhe gjithashtu edhe jashtë Prishtinës. Është kogja një farë lodhje e madhe, po e kom kënaqësi shumë të madhe. Ka njerë edhe që kjo lodhja që po përjetoj, po më kënaq në një farë mënyre. Është kogja angazhim edhe obligim shumë i madh. Po, për me pas sukses në përmbramje, patjetër është domosdoshme edhe pjesa e ekipës. Duhet punë paraprakisht përgatitje, repertoar, ndryshime, përmirësime, varësisht nga kërkesa. Ka dhe strese. Si po shkon kjo pjesë dhe sa e keni ekipën kompakte që sa bashkëpunoni mes vete? Është edhe pak problem se gjithë obligimet i mbaj unë zakonisht, edhe mbrëmje që i kemi ftesat, unë i përgjigjem edhe atyne që mu më ftojnë për mbrëmje, mandej unë organizoj ekipën, unë organizoj repertuarin, edhe është pak problem se gjithë se cilën vend që shkon e kanë shijen e vetë dhe dush një përshtat, edhe ka njerë është siklet edhe aja punë, qa po bojmë sante, qëfar këngë po këndojmë, ka njerë dhe njerëzit së shijet janë gjithmonë relative dhe ka që edhe nuk ju pëlqen edhe dush automatikisht me rikthy zhanër krejtësisht ndryshe, dush me pas edhe ato me dit, me pas kogja bagazh për me pas që ka mjë shërbë të tjerve. Po gjithsesi është mirë, prap edhe ai mundimi. Po pjesa e ekipit është standardi, jeni të njëjtë gjithmonë apo thuajse, unë kam faktikisht një bashkëpunëtor që bashkëpunoj më shumë me to, edhe ai bjen thuajse gjitha instrumenteve, kështu që po më kryen punë mu, po nga njëherë kur është ai shumë i zonon, ose na ka ndodhur diçka shumë shpejt për një herë edhe s'kom pas mundësi me marrë, atëherë duna me bëha dhe zavëndsime, po edhe me kolegët e tjerë kalojna mirë. Po, dje provova të gjej një këngë të Adelinës, e di që këndon live edhe je fokusuar vetëm live, që është diçka e mirë, që kemi mundësi edhe të ndëgjoj muzikë të mirë fillt live. Po, pse nuk e këngë të ndën personale deri në sot? Po, ato është pak që kom pas edhe shumë pyetje që më kam pyetur shumë njerëz, unë nuk e kam një këngë, për shkak që këndoj shumë zhandre, edhe as vetë nuk e kom ditë se ku po du mu përcaktu saksisht edhe çka po du me bot tamam, se s'po du veç me bo një këngë edhe me ikë, më ndëgju një muj ose mos më ndëgju heq ajo këngë, se nuk disha se çfarë zhandre, kështu që ka kalu shumë kohë kjo puna jam kur sot nesër, mas nesër, edhe kom pas edhe propozime shumë, që kam pas qef me bashkëpunu mu edhe të bojna një këngë, edhe po në pak me të regu drejt Anita se ti vetë mirë shumë këtë punë edhe ndënë shumë mirë,
e kam pak problem, kamerat edhe televizione, nuk e di as vetë. Sa do që jam shumë e gjallë, gjithmonë më kanë stresu edhe di sigur që edhe një spot me dojnë me bo, one krejt hupe, së moj. Ndërsa përshtypje që sot, të paktën po del shumë mirë, të kemi detyru edhe me uzu herët edhe me ardhë para kamerave, para shumë kamerave, kështu që nuk besoj që do t'ishte problem. Po cilat janë planet, a mendojnë të fillosh me realizimin do një këngë solo apo bashkëpunim, që shë ke mendu? Kismet, ashtë për të thotë gjatë qëti vite, unë edhe ashtë të komendu për këngën që ka me bo. S'po di tash m'ju tregu se cilën zhandër ka me po, se du me shku pak anejka popullore me zbavice, që leta të ndëgjojnë krejt edhe atat moshës 2 vjetër edhe ma të ri, edhe s'kam qef me m'hup asë njëherë, edhe mu vetë vlera si këngëtare, po edhe si vlerë muzikore, të thot me vazhdu gjithmonë. So në gjithmonë pretendoj me qenë që kjo që jam, edhe me betë këngëtare, ndoshta të ardhën m'hup edhe zoni, po me kaq fuqi që kam, s'kam u dërzu asë njëherë dhe du me mbajt. Këtu ka qenë pak edhe dyshim jam, se kom dasht me pas një këngë që ka me vazhdu. Edhe që e përfshin gjithë audiencën, do shtatë krejt, po, edhe kur t'i bëj do vjetë, edhe kur t'vazhdoj prap hala me punu, gjithmonë me mbajt atë karakterin e muzikës të mirëfelt. Po, me që po flasim për zhanret dhe stilet të ndryshme muzikore, ndoshta ti ke mbri me që vazhdimisht jene për mbrëmje, jene bashkëpunim me kolegët e tu, ke mbri me pa dhe zhvillimin e trendeve të ndryshme të muzikës, llojeve më të jashtëzakonisht të ndryshme. Si po e sheh zhvillimin e këtyre trendeve? Apo mendon që kemi më shumë kualitet apo kuantitet? Qysh e ke pa, ndoshta një mendim i përgjithshëm? Edhe për këngëtarët e për tjerë. Për pjesën e muzikës, përgjithsi stilet, këngëtarët, ato që ka po ofrojnë për publikun. Mendim jam kështu personal, Kosova në përgjithsi ka këngëtarët më të mirët, edhe po flasim tash për këto që jetojnë jashtë, për shembull si Rita, Dua Lipa, që edhe kam pru me një familje edhe Kosovën me manalt. Edhe sa i përket këtyre këngëtarëve që këndojnë të thotë siguron, mirë, po mënoj është mirë, a vden me pas për rini sa ma shumë rramje, argëtime, edhe s'po di gjithë se cilë e ka të vetën. Po sa të ka rase me marë pjesë në për festivale ose mramje të ndryshme të karakterit garuz? Po, ona një ta kom jetu një ko jashtë, duket se të kom të regu edhe marrë të dërë, me qenë se jemi edhe kolege, edhe një vend të thotë në Afrikë, e kom pas me thonë drejtën pak probleme dhe me mu shprejt amon kështu në gjuhë shqipe në njërë ma të kjartë, edhe atje kom këndu si fëmi, kur kom fillu me këndu, kom pas shumë koncerte, po kom këndu të thotë ma shumë në gjuhën arabe ose në gjuhën angleze, mandej kur erdha këtu në Kosovë, nuk e kom ditë asë një këngë shqipe, kom pas qef shumë, edhe tasht edhe vetë ka njerë që ditë në atë që shkom mujtë deri me tasht, atë shumë këngë di shqip, që bëfasona kështu me vetën. Edhe jam shumë e knaqën që kom arrit me këndu muzikë shqipe, edhe më pëlqen ma shumë e ndjej, ma shumë e të thënë drejtën. Po që që kujton ato emocionet e para, po tash po të regojnë që ke fillu karrierën muzikore, teme si fëmi, në një vend krejtësisht tjetër, me një kulturë krejt tjetër. Emocionet gjithmonë i kam të njëjta, edhe nuk më largohen, nuk e di pse sa herë që dal me performu, gjithë e kam të njëjtin emocion. Më duket sikur gjithmonë është hera e parë që jam të performu. Po tani filloj aty më ambientu edhe i shoh njerëzit që po kënaqen edhe më lirojnë gjithmonë. Emocionet gjithmonë e kam të njëjtë, edhe gjithmonë është i bukur edhe o m'jap jetë ma shumë çdo herë. Po për një këngëtar, patjetër që është e rëndësishme edhe të jetë i përkushtuar ndaj punës, se gjithçka tjetër, po pjesa tjetër është edhe inspirimi. Idetë se çka me këndu, repertoare, gjithçka tjetër, besoj që vjen edhe një formë inspirimi nga dikush tjetër. Ku e gjen ti inspirimin? Ke ndonjë këngëtar të preferuar, qoftë vendor, ndërkombëtar? Për të vendor, unë gjithmonë i kam dash këngëtarët më të vjetër, flas këngëtarët që janë edhe me moshë më të vjetër se në këto më të reja. Më inspirojnë më shumë edhe më japin
ma shumë shkollë, s'po dish me thënë se ndoshta për shkak të muzikës që e kanë bo ma herët, edhe u inspirona nga Eli Fara, e kam shumë për zemër edhe i këndoj shumë këngët e saj, të thot në pjesën e gjuhës shqipe. Eli Fara është për mu ndër këngëtare që mu m'jap inspirim edhe e ndjej zanin e saj. Për ato më me thënë, kështu, ka dhe tjera plot, po ka shumë për mi përmend. Po një kohë e përmend edhe ti që i ke mungu pak skenës muzikore dhe mbrëmjeve live, për shkak të angazhimeve tjera. Po. So është e vështirë për t'i kanë që mendon me pas muzikën profesion, të ketë edhe një punë tjetër, të ketë edhe një angazhim tjetër. E dim sa kohë kërkon muzika edhe sa punë. Është shumë vështirë, ma herët kom punu shumë, edhe nikosisht jë marrë me muzikë, edhe herën e fundit krejt që am kujtohet, kër e kam ndërprej punën, ka qenë në vitin 2013, më thonë prej 2010-ës, kom fillu 3 vjetë kom punu, mandej kom ndërprej punën, kom qajt, asë shumë që më ka në lodhon, deri orën 4 të këndu Mengjesi, mandej shko në punë orën 7 apo në 8 varsër se çfarë punë e punon, edhe dikur kështu, s'po thamë që jam dorëzu, po jam lodh, tepër jam lodh edhe kom vendosur me ndërprej punë dhe me fillu me mbajt muzikën pasion edhe profesion, po flas tani për tani me qenë sone vetëm me këtë punë mirë. Po, planet e ardhshme, çka mendon ku eshe vetëm në një periudhë më afat gjatë? Ndoshta secilin profesion ja vetë disa targete ose disa qëllime që donë me i arrit përgjatë pjesës karrierës. Cilat janë ato ndoshta 2-3 pikat më kryesore që mendon ti përmbushësh në një periudhë më të shpejtë, themi? Unë kam disa plane, mendoj me s'du me jetu në Kosovë, me thënë drejtën. I kam planet me shku në Amerikë, edhe kështu që atje du me bo hala diçka ma shumë, edhe me vazhdu me qëta që jam, nuk kam njerë diçka shumë konkrete me dit planin, se për ato nuk më folë onë, po vullnetin edhe vizionin se qka du, e kam kështu trunin tem shumë të qarë, që ka me qenë vetëm muzika, e qa ka me ndodhë në të ardhmen, mirë se vjen. Po, përmend që të bjen rasti me këndu gjanët ndryshme të muzikës, me ju përshtat edhe audientës, apo vendit, apo edhe ngjarjes ku ti performon. Po, qka këndon më për qefi? A kështu për shpirt? Qfar këngë kishe preferu ti me këndu? Në rast se ta kishe jonë ty ndohë gjithë shka. Gjitha këngë ti këndoj me shpirt, vetëm disa janë që nuk i këndoj, janë ato të fillimit, se ki parasysh kur fillim shqip pak edhe kështu me zë pak ma i ftofon, edhe është pak problem të rista të rimer vetën, e ato këngë të fillimit sa do të bukra që janë, nuk i këndoj shumë e vullnet, se vetë është ashtu pak zonë edhe disa të lirosh, më thonë popullore, janë disa këngë të letat vjetra popullore që unë i pëlqej shumë, edhe ato i këndoj tamam kështu pas një problem edhe vetë i ndjej edhe njerëzit kur më dëgjojnë, edhe ata i ndjejnë që ata po më ndjejnë mu. Është ajo ndjenja reciproke, ajo kimia që të lidhme edhe me njerëzit. Po, përmende punën e zërit, e ftohjes, se këto të karo rase ndonjerë me anullu në imramje muzikore, pse nuk ke pas zonin gjendjen më të mirë të mundshme, e dim që sidomos kur flasim për sezona më të ftoftë, zonë e dimrit, janë mundësit më të mëdha. Me pas në i ftofje ose diçka tillë. Problemi maj madhe të na këngëtarët që ndronë që edhe kur s'jemi smut, thojmë po më dhamë fyte. Se kur këndën mirë, me të thonë të tjerët, që është ko ke smut sa mirë kënove sante, se ajo është vetë gjithë këngëtarët të kanë, mu më ka ndodhë në qofë se jem ftofje edhe me të thonë drejtën, ftofje t'i kam shumë keq shumë kapin, te për keq, edhe nuk kom shojnë një muj, me të thonë, po edhe marrë medikamente edhe mramit asë njëherë si ku ma anullu, edhe momentin kër im kanë mas kesh një botë, nuk i ku ma anullu mramit, gjithmonë e smut edhe ku mbajt mramit tem, më naj mjallë t'i qka për fëtë, sa më shliru, ma ndej t'u këndu edhe fillon edhe hapet zoni, edhe sa do që je smut, të i kalon. Po nuk i ku ma anullu asë njëherë njëtën tem, veç në qofë se më ndodhë t'i qka jashtëzakonisht tepër e keqe, sa që s'ka shansë teorike për ndryshe.
Jo, nuk ndodhë. Jem shumë luftare, së në mos në këtë punë, se lejaj. Po, brenda Kosovës e përmende që performon në qytete ndryshme, edhe në vende ndryshme. Jashtë Kosovës, ke pasë ndonjë ftesë, ose në vendet e rajonit, ku edhe ka shqiptar, që e pëlqen këngën e Mirëfillt shqipe që edhe përmende më herët? Tashte, na fedina kretë që përkena të punën problemin e vizave. Kom pas edhe ftesa jashtë Kosovës, po nuk jem shku asnjëherë. Ndoshta s'po di, s'm ka ardha dhe ajo ndjenja që po të më shku dikun jashtë me përformu, se ndoshta ma mirë mi bë dhe do këngë kështu tamam, edhe me shku me këngët e mia, e për këtu në Kosovë, jashtë Kosovës, jo, po në qytete ndryshme të Kosovës, po. Prizrenin pëlqen shumë, Prizren përformoj shumë shpesh. E Prizrenin e kam kështu ma përqefi, edhe Prishtinën zbët lafë. Po, sa të kanë ndihmu edhe rriti ju t'i ngushtë për me përballu ndoshta gjitha këto angazhime dhe t'i quajmë në mënyrë sfida që je përballë gjatë rrugtimit në karrierën muzikore. Po duhet me cek non-stop, kërkon shumë punë, kërkon shumë sakrificë, shumë angazhim, përkushtime gjithçka tjetër. Edhe besoj që nganjëherë pa dashje, por lihen anash edhe pjesa më e rëndësishme e rritit, që familja dhe shoqëria ngushtë. Si e ke menaxhu këtë pjesë, edhe sa ke gjetë për kraje? Për krajen e kam maksimum, edhe mas shumë te, po flasë për familjen tem, me qenë se lafi për shoqëri, ajo nuk diskutohet se pa shoqëri s'ka jetë, as kur gjë heq. Familja më kanë ndihmu shumë, babin e kam shumë për krahas të mas, edhe ai vetë është një muzikant edhe më kanë ndihmu shumë me hecë përpara. Mandej për shoqërinë, shoqër që i kam, se ata ma mojnë çdo gjë kështu në jetën tem. Ndoshta edhe unë kur jam keq, edhe ajo pjesa që ceke kur je smut ose diçka, më japin vullnet ose kanë me duar trukit edhe ka mundi mirë thëmë shoqër që janë këta se kanë edhe nuk kam fjalë, për shoqëri janë të mrekullueshëm, shoqër që i kanë. Po te pjesa e publikut, sa ata janë për krahas gjatë mbrëmjeve, po flasim në krahasuar Prishtinën me qytetet e tjera. Jo, këto më falë. Sa janë të vëmendshëm gjatë performancave tua, sa janë për krahas edhe pjesa tjetër e publikut, sa i përjetojnë emocionet e muzikës e gjithçka? Do të jashtë shoqërisë. Jashtë shoqërisë, po. Thuaj se ata që vinë më dëgju janë ata që më pëlqejnë. Edhe kështu... Ata që i përqendën vazhdimisht me siguri. Po, thuaj se i kam sikur me thonë, po thëmë kështu njerës që ty të ndëgjojnë, ose kur ti punon diçka edhe njerës vinë blejnë të diçka se ju pëlqejnë gjanat e tua, edhe njëkohësisht edhe puna muzikës është njësoj vinë ata njerës që e pëlqejnë këndimin tem, shumica me thonë janë edhe që edhe i njoh, edhe njohin kështu ma shumë, po ka edhe njerë që ndoshta nuk njohin, po qëllojnë atë për momentin edhe ju pëlqen ose vinë thonë, më falë që shukjavë, se ndoshta së më njohin kanë arë prej një qyteti tjetër edhe nuk e dinë se kush jam edhe s'kanë faj. Unë përkrajnë, atin ose më thonë, a më shmarë dhe kemi një kafe që këto, ose ato më arë me përformu dhe të na, dhe kështu fillojnë tani edhe këto mbramit, lidhe njana pas tjetërës. Po nëse jo këngëtare, ke mendu në erë çfarë profesioni tjetër kishe me përgjith? E kam da medjen, psikologe. Psikologe, definitivisht. Ndoshta edhe pse kom studiu psikologjin, edhe po psikologe. Në qoftë se jo në mënyrën shumë profesionale, në mënyrën kështu edhe kur trimet i kanë, kam mundu me qenë psikologe e mirë. Ndoshta në të ardhme, nuk e di tamam kështu, po besoj që po në qoftë se hiç s'ka me vazhdu punin me muzikë, edhe pse nuk besoj që ka me ndodhë, atëherë ka me marrë me psikologji, tamam ka me punu si në psikologe, është shumë e mirë psikologjia. Adelina, ku e ke mbrëmjen e radhës, ndoshta edhe si përmbyllet bisedës me njoftua dhe shikues edhe ata që e pëlqejnë muzikën tënde, me ardhë me të ndëgju. A caktuan paraprakisht apo ende nuk ka diçka konkrete? Na këngëtarët zakonisht lajmërojmë paraprakisht, me thonë, në javë përpara ose ka edhe ata që thrasin sot për nesër se sot për sot, ndodhe dhe ajo, nëse qëlloj i lirë shkaj, po në qoftë se jo, nuk shkaj. Tani për tani s'muj
me cekë se kur kam me ka në mbrëmje të radhës, me qenë se nuk ka ndodhë halat diçka kështu. Po besoj ka jo dhe arshme, veç që kemi me fillu, po nuk e di cilën dhe, nuk e di, po i postoj kështu në rrjetet sociale, e kam Facebookun dhe Instagramin, Adelina Muja, kush do me përcjellë mbrëmje që ka dëshirë me më dëgju, i shofin, gjitha i postoj. Adelina, faleminderit shumë që isha mysafire sot në programin në Mengjesit edhe shumë të suksese me punën në muzikë. E besoj që edhe ne do të kemi rastin të jemi në ndonjë mbrëmje ku ti performon dhe me ndëgju muzikën tënde. Faleminderit shumë edhe nga ty Anita, edhe televizioni, Tribuna, edhe që më keni ftu, është një nderë shumë i madhe dhe i falenderoj gjithë juve dhe ata që po na shikojnë. Faleminderit shumë. Gjithë mirat, faleminderit. Të dashur shikues, ishim me mysafirën tonë Adelina Muja, me cilën folëm për karrierën e saj muzikore edhe pjesën e muzikës që po kultivohet në vend. E tani kalojmë tek diçka tjetër. Në këtë mëngjes, çka më shumë se një recetë për ushqimin e drekës apo darkës do të na bënte mirë. Nëse akoma nuk keni vendosur se çka doni të përgatisni sot, shikojeni materialin në vazhdim dhe mund ta merrni edhe recetën. E nëse nuk keni kohë për përgatitje, atë mund ta gjeni të gatshme në kuzhinën e Meridian. Përshëndetje, quhem Vedat Olluri, sot jemi në kuzhinën e Meridian Kitchen, kemi vendosur me përgatitë një gjellë që quhet chicken curry. Së pari, këtu kemi të gjitha përbërësit që do e përgatitëm chicken curry. Kemi karrotën, kemi qep të bordha, celer, hudër, kemi kungullesha, normal vaj ulliri, kyrri plor, biber të kuqfora pak djekst, biber të zi, kryp, magdanaz. Kemi dy lloje speca të kuqve të verdh, kemi ujin e perimeve, kemi salcën e domatave dhe kemi mishin e borsat ullës. Pra, po fillojmë, e vendosim tigonin. Shtojmë vajin. Kemi vendosur vajin e ullirit, do e lëmë pak të nxehtë, pasi që karrota është në më e fortë, do e vendosim të dytën pas qepës. Lëmë derisa të skuqen pak, pastaj vendosim karrotën. Pra, kjo është një gjellë shumë e shishme, shumë e mirë. I ka edhe përbërësit të shëndetshëm, karrota, kungullesha, specat, ujin e perimeve. Tash vendosim karrotat. Përzim së bashku me qep, cellerin dhe hudër. Deri sa të marrin të ngjyrën të limit. Është një gjellë shumë e preferuar këtu në kuzhinën tonë. Pak djekë, sa për oreks. Vendosmi kungulleshat. Pra, përgojnë në kungulleshën. Është shumë e lehtë për të punuar dhe shumë e shishme për ta shijuar. Pra që ju preferoj ta
provoni, ta përgatitni, nuk do të zhgënjeni. Pastaj po vendosëm tash të specin e kuq, specin e gjelbërt, tash që janë duke u përguar në temperaturë të mesme. Tash po e vendosëm melmesët për të marrë shijen e perimet, domethënë krypën, biberin e zi, biberin e kuq me fara, përzim këta përbërës. Ja sheqoni edhe se është të bërë, ngjyra shumë e mirë, aroma veç ka filluar, ta merr shijen e vet. Po i vendosëm magdanoz, siç e di magdanozi është shumë i mirë. Që cekëm edhe shija, besoj që është shumë perfekte. Tash veç po i vendosëm kërin. Ujin e perimeve, po i vendosëm. Përzim. Si të zihet 5 minuta me ujë të perimeve, do i vendosim dhe salcën e domateve. Ndërkohë, e përzim, si duket dhe lami i është formuar shumë i mirë. Do e lejmë edhe 5 minuta të zihet dhe do i vendosëm salcën e domateve. Pasi e pritëm 5 minuta, tash po i vendosëm salcën e domateve. E bëm për shije haloma ma mirë. Po i vendosëm dhe mishin e pulës. Mishi është i zirë, i pulës. Tash do i lëmë së bashku edhe për 5 minuta tjerë dhe gjella është e gatshme për të shërbyer. Pas 25 minuta pritje gjellës, gjella vetëm ka përfunduar dhe besoj që është bërë shumë e shishme, përbërësit janë zirë të gjithë. Posa ka përfunduar, po e morëm tigonin me gjellë dhe po e vendosëm për të shërbyer në pjatë. Kjo sasi e gjellës, pra chicken curryt, është për 4 porcione. Po vendosëm në pjatë. Pra gjella vetëm ka përfunduar, që po e shihni edhe vetë, është dalë shumë e mirë, me shijet mirë. Është koha, temperaturat janë pak të larta, por si do qoftë është gjella e lehtë. Kështu që ju kisha rekomanduar të vini në Meridian Express të kitchen dhe ta provoni chicken curry. Pra, faleminderit për sot, kishëm kaq, unë Vedat Ulluri.
E ndërkaq tani të dashur shikues, është koha për rubrikën Sot ditë e ente, do t'ju sjellim më të rejat në botën e stilit. Si çdo herë ju sjellim rubrikën e veçantë, është kolegja jon Vjosa Selmani që për kujdeset na sjell diçka më ndryshe. E sot na tregon se si mund të krijojmë lloje të ndryshme të kornizave. E shohim bashkë dhe ndoshta do të provojmë edhe ne në shtëpitë tona të krijojmë punime të tilla. Përshëndetje, sot në rubrikën Stil do të flasim për dyqanin Art Galeri Kletjo, për kornizat, pikturat, si do të kombinohen në ambientet tuaja, se dhe për gjitha materialet cilat gjenden në dyqanin tonë. Dyqani Art Galeri Kletjo është hapë që nga 10 ore. Ky është dyqani jon i parë në Prishtinë. Mirë po me këtë veprimtarinë e merrim që 20 vite në Tiranë, ku kemi edhe 4 dyqane të tjera. Dyqani gjendet në Ulpian dhe ka mbi 300 modele kornizash. Gjithashtu janë të llojeve të ndryshme, nga më të thjeshtat, klasike deri ato luksoze. Art Galeri Kletjo ka dhe piktura në shitje, si dhe materiale të ndryshme për piktor. Kornizat i importojmë nga Italia, edhe pastaj në bazë porosive të ndryshme, ne gjitha i punojmë vetë. Këtu të dyqani kemi edhe punëtorinë dhe marrim porosi të ndryshme. Tani dita ditës, porosit dhe puna shtohet, si dhe interesimi shtohet. Kornizat janë të llojeve të ndryshme, ku këto me kthëndje sugjerohen më shumë për shtëpitë të cilat janë të mobiluara në mënyrë më të vjetër, kurse këto që janë moderne për shtëpitë të cilat janë të mobiluara në mënyrë moderne. Domethënë kemi lloje të ndryshme. Pastaj kemi edhe kornizat të cilat janë më luksoze, të cilat gjithashtu përdoren varet nga shijet e njerëzve. Nuk ka ndonjë rregull të caktuar për llojin e korniza, varet nga shijet e njerëzve. Tani jemi këtu te kornizat të cilat janë më të thjeshta dhe i sugjerojnë më shumë për mirënjohje apo për fotografi, kurse këtu janë paspaturat të cilat përdoren si kornizë e brendshme, si në këtë rast që kemi përdorur një kornizë, gjithashtu dhe paspatura si kornizë e brendshme. Kryesisht, kornizat klasike sugjerohen më shumë ngjyrë are dhe ngjyrë argjente, edhe përdoren në ambiente të cilat janë më klasike, më të vjetra. Në këtë rast, këto korniza janë luksoze dhe i sugjerojnë për vendet pak më luksoze, siç janë hotelet të ndryshme apo shtëpitë cilat janë të mobiluara në mënyrë më të veçantë. Pastaj kemi edhe kornizat të cilat janë me ngjyra të ndryshme, ato i sugjerojnë më shumë për vendet më moderne ose edhe për vizatime të ndryshme të fëmijëve apo varet nga shijet edhe të njerëzve. Mirë po, si përfundim nuk ekziston ndonjë rregull i caktuar i ngjyrës apo i modelit të kornizave, gjitha varen nga shijet e njerëzve. Kur e sesh kornizat
Përveç porosive që kemi i marrim për t'i kornizuar pikturat, ne kemi edhe piktura në shitje, ku njëra nga këto është kjo. Kjo është një pikturë e vjetër e vitit 1990, dhe në këtë rast, kjo pikturë përmban një kornizë e cila është më me gdhendje klasike, më e vjetër, ku këtë ne sugjerojmë në shumë raste edhe për pasqyra, se përveç pikturave marrim dhe shumë porosi, kornizat që janë më të mëdha i sugjerojmë dhe për pasqyra. Zakonisht e sugjerojmë që ngjyra e kornizës të jetë kontrast me ngjyrën e pikturës, ku në këtë rast piktura është shumë e vjetër klasike, gjithashtu dhe korniza është e vjetër dhe klasike, por që kombinimi i tyre del shumë bukur. Gjitha porosit që i marrim, ne i mbarojmë vetë. Këtu i kemi punëtorin. Këtu është makineria për të prerë paspaturat, kurse këtu i kemi materialet për piktor, pëlhurat, të cilat janë me një çmim shumë të arsyeshëm, prandaj edhe studentët dhe piktorët kanë shfaqur një interesim shumë të lartë. Gjithashtu këtu kemi makinerin për të prerë kornizat, ristelat, cilat ristela maksimale për një pikturë është 3 metra. Këtu i bashkojmë kornizat. Dhe ky është vendi me cilën punojmë dhe realizojmë gjitha porosit. E ndërka që darë shikues, pas rubrikës është koha që të shkojmë me blokun e radhës të reklamave për të rikthyer me pjesën e fundit të mëngjesit në Tribune. Ju mos ndroni kanalin, vazhdoni dhe qëndroni me programin tonë. Vitëria akademik ka filluar, por për studentët nis prej 1 tetorit. Me fillimin e punës në fakultete dhe Prishtina mbushet plot studentë të ri. Shumë prej tyre vendosen për banim në konvikte. E sa janë përgatitur konviktet, çfarë kushte po i presin studentët aty dhe shumë çka tjetër rreth kësaj çështje i mësojmë bashkë nga intervista që do të realizoj gazetare jon Drita Rashiti. Ajo atje është në hapësirat e konvikteve bashkë me Isak Behën. Drita, përshëndetje për ty dhe për zotri Behën. Përshëndetje Anita dhe mirëmëngjesi për gjithë shikuesit. Pra në pëndodhëm në oborin e shkollës së konvikteve, ku në përballë kam edhe drejtorin e udhëhecin e konvikteve Isak Behën. Isak, a mundesh më na tregu a kanë filluar të gjitha përgatitjet sa i përket këtij viti akademik shkollor? Mirëmëngjes nga qendra e studentëve. Qendra e studentëve në përfundimin e vitit akademik paraprak, normalisht i harton paraprakisht planin e zhvillimit punimeve dhe riparimeve ndryshme. Në këtë kuadër, qendra e studentëve është në fazën finale të përgatitjeve konvikteve për pranimin e përvendosjen e studentëve të cilët do të kenë fatin të vendosen në konviktet e studentëve. Qendra ka ngjyrosur konviktin në numër 6 komplet brendin e dhomave, pastaj konviktin numër 2 po ashtu komplet, dhe jemi në fazën finale të përfundimit të punimeve në konviktin numër 5, ku aty janë duke u riparuar në tërësi komplet nyjet higjienike dhe kabinat për pastrimin e studentëve.
përpos këtyre, qendra studentëve po ashtu edhe me menzën e studentëve ka bërë gjitha riparimet e nevojshme në elementet të cilat kanë pasur nevojë për intervenime, në mënyrë që studentët edhe menzat i pretë e gatshme për të ushqyer. Cilat do të jenë kriteret për këtë vit për regjistrimin e vitit? Realisht kriteret pothuajse janë të njëjta sikur se vitin e kaluar, gjithsesi janë dikon 14 kritere nga të cilat studentët mund të përfitojnë pikë. Kriteri parë është që studentët jetë studentë rregull e Universitetit Publik të Prishtinës, distanca nga Prishtina, kategoritë e luftës të cilat fitojnë pikë shtesë, kategoria sociale, student me nevoja të veçanta, studentët të cilët prindrit e tyre kanë qenë të burgosur politik e tjera. Dhe nga këto kritere, ata studentë të cilët përfitojnë numër më të madh të pikëve, e fitojnë edhe të drejtën për banim në konvikt. Cilit ju keni dhënë hapësirë më shumë studentëve, ata që janë brenda afër qyteteve të Prishtinës apo më larg? Çdo student për të pranuar, për ta fituar drejtën për banim në konvikt, duhet të ketë largësi nga komuna e Prishtinës më shumë se 25 kilometra. Në këtë drejtim, qendra studentëve ka favorizuar studentët të cilët kanë treguar sukses të mirë në studime, studentët e fakultetit të mjekësisë, fakultetit të teknik, ata të cilët kanë notën mesatare 9.0 pranohen automatikisht në konvikte, ndërsa studentët e fakulteteve tjera cilat kanë notë mesatare 9.5, po ashtu pranohen në konvikte, pavarësisht numrit të pikëve që grumbullojnë nga kriteret tjera. Sa të jetë numri i studentëve që do të pranohen? Duke llogaritur se nga fundi muajit tetor, qendra studentëve do të alëshejë në përdorim punë edhe konviktin numër 8, kapaciteti i vendeve në qendrën studentëve do të mbrinë në 4.000 shtretër. Sipas punëkryesit, punimet në konviktin numër 8 do të përfundojnë rreth datës 20 tetor, eventualisht fillimi i nëntorit, me që rast ne do të dhëmë përparësi studentëve nga fakulteti mjekësisë ose fakulteti teknik. Në këtë rast, aty do të kenë fatin vendosën studentët meshkuj. Gjithë këto përgatitje sa i përket studentëve, a ka pasur ndonjë ankesë gjatë këtyre viteve ose ndonjë ndryshim që kanë lyp ata? Krahasuar realisht kushtet më përpara në konviktet e qendrës studentëve me kushtet e sodit, duhet të theksoj lirisht se dallimi është esencial. Shërbimet të cilat ofrohen në konvikte, po ashtu edhe në menzën e studentëve dhe në hapësirat e tjera, të përbashkëta, të veçanta si për studim, lexim, aktivitete sportive dhe gjitha këto, cilësia e këtyre shërbimeve është rriti. Jashtëzakonisht shumë ne në tërësi shembull pothuajse në çdo 2-3 vjet bëjmë edhe ndrimin e inventarit e këtu përfshin batanijet, jashtëkët, çarshafet e gjitha këto. Po flasim për kushtet e brenda konvikteve, po jashta konvikteve, sa i përket oborrit, cilat kushte ju keni ofruar që ata me dalë dhe me kaluni kohë në hapësirë? Realisht ata që kanë përcjellë kampusin e konvikteve, më përpara apo edhe tash, vetëm nëse shikojnë atëherë mund ta vrejnë dallimin. Përderisa në të kaluarën ambienti ka qenë i parregulluar, tash shohim një ambient me fidane të ndryshme, me dronj dekorativ dhe gjitha këto. Edhe ky është një element i cili ja shton, them ashtu, bukurinë e jetës studentore në qendrën e studentëve. Cili kish më qenë mesazhi juaj sa i përket studentëve? Po gjithsesi unë uroj shumë shëndet në radhë të parë, sukses në studime, atyre të cilët do ta kenë fatin pranohen në konvikte dhe porosia si gjithnjë që të jenë të kujdesshëm, ta ruajnë këtë pasuri sepse këto konvikte, ky vend është i tyre, sepse në të ardhmen ata mund të jenë edhe pjesë e udhëheqjes së këtij vendi. Mirë, dhe nga neve këtu i urojmë studentëve që të kenë një sukses. Pra Anita, këto ishin edhe disa informacione që Isak Beja na i dha sa i përket konvikteve dhe sërimit të studentëve. Drita, faleminderit shumë për këtë paraqitje me mëngjes, e besoj takohemi sërish më vonë këtu në tribuna. E të dashur shikues, pas kësaj lidhje direkte, ne tani më vetë se jemi me mysafirët tanë për pjesën e dytë, e do të flasim për një projekt tjetër interesant.
i cili ka të bëjë me projekte të ndryshme që kanë në ndikim social, e cilat edhe do të shpërblehen e për gjitha këto detaje, për zgjedhjen, pjesëmarrjen e Kosovës për herë të parë. Do të diskutojmë me mysafirët tanë në studio, janë Altin Gashi, student i nivelit master në Fakultetin Ekonomik në Universitetin e Prishtinës, Qëndresa Imeri Ferizi, diplomuar në menaxhment në RIT Kosova, dhe Fatlum Zeka, student i nivelit master në Fakultetin Ekonomik, pikërisht në Universitetin e Prishtinës. Mengjesi edhe mirë se erdhët në programin tonë. Si janë, besoj që emër jo shumë i njohur ndoshta për masën e gjerë, për shkak se është edhe një projekt në cilin Kosova merr pjesë për herë të parë, për më tepër Social Impact Award, edhe që ka për qëllim, po kuptohet edhe nga vetë emri, që synon të ketë projekte me ndikim efekte sociale. Altin, çka nuk kupton më tepër ky projekt, edhe cili realisht është edhe vetë qëllimi i organizimit? Social Impact Award është një ndër programet më të mëdha në Evropë që po zhvillohet dhe që ka si synim promovimin e bizneseve në përgjithësi dhe ka si synim që t'i përfshijë studentët në promovimin e bizneseve sociale. Biznese sociale është një biznes që synon të krijon që ka përfitime, por që i mbulon shpenzimet e tij dhe nuk shpendon dividenda për pronarët ose për udhëheqësit e atij biznesi, por ka qëllim që të ketë efekte në shoqëri për të përmirësuar gjendën dhe zhvillimin e shoqërisë. Ky projekt ka filluar në vitin 2009 dhe fillimisht ka filluar në Vjenë. Është si institut në kuadër të Universitetit të Vjenës në Fakultetin e Biznesit dhe Ekonomisë dhe kështu ka filluar të zhvillohet për atje dhe është shpërndarë në 18 vende të botës dhe si donator kryesor ka Erste Stiftung. Në këto 18 vende, pjesa më e madhe janë vendet e regionit, gjithashtu këtë vit po merr për herë të parë pjesë edhe Kosova dhe vende të ndryshme të zhvilluara si Zvicra, Austria, Kroacia dhe vendet e tjera. Me që Kosova po merr pjesë për herë të parë, më intereson sa është numri i grupeve pjesëmarrëse fillimisht që kanë aplikuar në fakt në kuadër të Kosovës edhe ku ka mbri procesi deri më tash. Fillimisht gjatë periudhave të fillimit të vitit gjatë marsit dhe prillit kanë qenë faza e parë e aplikimit për këtë projekt, ku ata kanë aplikuar një numër i madh i projekteve dhe ata kanë bërë përzgjedhjen. Pastaj pasi e bërë përzgjedhja këtyre grupeve që i kanë parë si potencial për zhvillim, ata kanë mbajtur disa trajnime dhe workshop ose si të kalojnë fazën e tyre të zhvillimit të kësaj ideje. Tash ne jemi në fazën finale dhe janë gjithsej 6 grupe, ku 3 nga ato janë shqiptarë dhe 3 nga ato janë grupe serbe që janë nga Veriu, Mitrovicës dhe Leposavić. Po kur jemi tek përzgjedhja, ndoshta një mendim për juve, besoj që keni qenë edhe pjesë e gjithë projektit prej fillimit, keni mbri finalet, ndoshta keni mujtë me përcjell edhe procesin se si ka shku në aspekt të përzgjedhjes. Si ka shku procesi, ka pas kritere që është dashur me u përmbush, ka qenë juria përkatëse që ka bëu vlerësimin? Patjetër që ka pas kritere, ndër kriteret kryesore që ka qenë që ideja, domethënë të jetë një ide që implementohet nga studentët. Tjetër kriter ka qenë që ideja duhet që të ketë një ndikim në shoqëri, social impact, që i thojnë anglisht. Dhe këto kanë qenë kritere kryesore, pastaj ka qenë një business plan, ku ne kemi shpjeguar se çfarë dëshirojmë të arrijmë përmes projektit tonë, cilat janë produktet apo shërbimet me kë mendojmë që të realizojmë ato dhe si përfiton shoqëria nga projekti jonë. Të gjitha këto kanë qenë pjesë e aplikimit fillestar, i cili nëse nuk gaboj ka qenë në muajin maj, dhe pastaj kemi kalu në fazën e dytë, ku është bërë domethënë përzgjedhja nga gjitha ato ekipe, janë përzgjedhë 8 ekipe, dhe kemi kalu përmes fazave të workshopeve apo punëtorive të ndryshme në biznes, ku kemi përfitu, domethënë është tregu mënyra se si të kalojmë andej, si të zhvillohet ideja, me kënd mund të bashkëpunojmë. Kemi përfitu nga bashkëpunimet me njëri tjetrin, edhe nëse flasim nga aspekti e ekipeve. Dhe kështu me radhë kemi përfundu domethënë workshopet, pas workshopeve ka qenë faza e injizimit të videove, ku përmes videove ne kemi treguar edhe qytetarëve, domethënë masës gjerë, atyre që nuk kanë pas rastin me na pa më herët se çka dëshirojmë të arrijmë me projektin tonë, dhe tani ne jemi në fazën e votave, ku presim që domethënë se ekip të dalim ose të arrijmë numrin maksimal të votave, sepse nga 3 ekipet përgjithëse, fituese, njëra prej tyre zgjedhet direkt nga numri i votave, ndërsa 2 të tjerat nga juria e SIA-s. Edhe 3 këto shkojnë? Këto domethënë janë 3 ekipe fituese. 5 jemi finaliste, ndërsa 3 përgjithëhen fituese. Po tek pjesa e votimit, ndërsa ti informonin gjithë shikuesit tanë, me që jemi edhe emision live, munden me pa procesin, qysh mundet me votu
dikush për ekipën e juaj? Po, do më thënë, mënyra se si votohet është duke vizituar faqen Kosovo Social Impact Award. Aty, do më thënë, janë të shpjeguara 3 hapa se si dikush mund të votoj. Do më thënë, qartësohet se fillimisht janë të gjitha videot, për me 6 ekipet, dikush mund të hyjë dhe të shikoj të gjitha ato video të shese se çfarë bën secili nga ekipet dhe pastaj ka mundësinë që t'i përzgjedh 3 video. Video e parë përfiton 3 pikë, video tjera përfitojnë 2 dhe 1 pikë. Dhe në këtë mënyrë, duke shfrytzuar llogaritë në Facebook apo në Google, votojnë për këto ekipe. Po, atë të pjesa tjetër e bashkëpunimit të ekipës dhe organizimit grupit të gjithë shka tjetër, si ka shku kjo pjesë, a keni qenë bashkëpunus njëre me tjetërën, edhe sa keni kontribu se cili për juve, a keni pas ose dikon nga jashtë që ju ka ndimu? Se pare, do më thonë, ideja u konë fillimisht ka fillu prej qëndresës, kjo u konë iniciatorja i gjithë projektit. Pasta jemi bashkangjitur në Altini, do më thonë, fazën e parë, edhe pas fazës së parë kemi vazhdu të gjithë së bashku në workshope, pastaj të gjithë së bashku kemi punu edhe në biznes plan, edhe në avancimin e biznes planit si pas kritereve të projektit, do më thonë, sepse ata e kam pasur disa kritere të cilat të dasht me implementu na në biznes planin tonë. Pastaj të gjithë së bashku edhe kemi punuar në gjyrimin e videove dhe tash të gjithë së bashku kemi duke lubuar, do më thonë, jemi një ekip prej 3 vetav, ekipe tjera janë edhe me më pak veta, dhe me thonë 2-3 veta, sepse projektet nuk janë ashtë në mëdha. Mirë, po mendojmë se kemi kontribu të gjithë së bashku në formën e vetë, se cilë e ka një pik, ndashta ku është më i fort ose më i dobë, dhe kështu e komplementojmë njëri tjetrin dhe kemi punu bashkë në gjithë projektin. Vazhdimësi. Po sa i përket punëtorive, i përmende punëtorit, si është organizu kjo pjesë e punëtorive, është në nivel të Kosovës, apo është nga selia qendrore e SIA-s që i organizon këto punëtorim? Në cilën pjesë të procesit organizohen këto? Punëtorit organizohen pas procesit të përzgjedhjes fillestare, do më thonë pasi janë përzgjedh 6 ekipet, janë organizuar workshopet ose punëtorit. Punëtorit janë organizuar prej përfaqësuesve të SIA-s që janë për rajonin. Do më thonë për kaq se përfaqësues në Kosovë ende nuk kemi konkretisht, janë disa 2 individ, 3 individ që janë përfaqësues për Kosovë dhe për Serbi dhe Malzi. Do më thonë, ata kanë orë në Prishtinë, i kanë organizu punëtorit, i kanë bojt në qendrën, në këndin Amerikanë në universitetin, në bibliotekën kombëtare. Aty i kemi bojtur, do më thonë, 2 ose 3 punëtori, me nga 3 orë se cila. Dhe, do më thonë, janë kanë organizu krejtësisht prej pjesëtarëve, prej përfaqësuesve të SIA-s në Kosovë. Po cili ka qenë qëllimi këtyre punëtorive, Alten, edhe cila kanë qenë temat kryesore që janë trajtu aty, kush ka ligjëru, sa ka qenë numri i personave kuadrët grupit? Qëllimi tyre ka qenë që fillimisht shumë njerëz kanë pas një ide kreative, po që ndoshta nuk kanë pas ndoshta informata më shumë se si më zhvillu një biznes plan, ose nuk kanë qenë student pjesës të ekonomisë, nuk kanë ditë si më zhvillu një biznes plan dhe si më zhvillu me avancu idenë e tyre. Këto trajnimin ofru nga ata, nga njerëz që kanë njohuri dhe që marrë më herët me këto projekte, për m'ia bë më të qartë pjesëmarrësve se si më zhvillu një projekt, si më zhvillu një biznes plan, edhe si më ços më lehtë idesë tyre me bë më kreative dhe më dobishme që për shoqërinë. Numri pjesëmarrësve fillimisht ka qenë prej tana grupeve, jo një numër shumë i madh, ndoshta diku 20 pjesëmarrës. Pastaj ata gjatë gjithë kohës sa kanë ligjëru, gjatë kur kemi pas probleme ose vështirësi, na kanë ndihmuar me njëritë e tyre, kemi punuar bashkë në atë kohë në fillim, pastaj jemi ndasi grupe dhe kemi punuar specifikisht. Po besoj që vlen se këtë edhe në kodër të SIA-s që organizon shumë workshope, që deri në vitin 2017 ka organizuar dikon rreth 220 workshope dhe me mbi 6000 pjesëmarrës, dhe synimi i tyre që është me zhvillu këto ide kreative dhe inovative që me pas efekte për shoqërinë. Gjithashtu këta japin edhe grante për idetë që janë më kreative, ku deri në vitin 2017 i kanë hapur mbi 1000 grante për biznesin në total, duke folur përgjithësinë për 18 shtetet pjesëmarrëse të SIA-s dhe nga donatorë të ndryshëm. Po kur ka fillu i gjithë procesi? Keni njëri kur ka fillu i gjithë procesi edhe kur pritet të përfundoj? Nëse flasim për planifikimin e SIA-s që ka bu për shtetin e Kosovës, atëherë nuk kemi, do më thonë, ndoshta edhe personat kompetent, se nuk e dim sakt se kur ka fillu procesi, mirë po është viti parë që implementohet në Kosovë, një nisme e tillë, pastaj
dhe me thonë faza kur këta e kanë bu promovimin që ne të aplikojmë me këto lloj projekte, dhe me thonë ka qenë prej muajt mars, prill-mars, dhe në maj, dhe me thonë ka qenë faza kur kemi, vetë se kemi apliku, dhe me thonë nuk është që e dim sakt ndoshta me muj, me datë, se kur është bë planifikimi, mirë po është hera parë, ndoshta mund të quajmë edhe si lloj, ndoshta nuk është termin mirë me thonë si lloj eksperiment, mirë po është hera parë që po aplikohet në Kosovë dhe sa kemi arrit me pa prej përfaqësuesve tyre, është që ata janë shumë të kënaqur me idetë që kanë shku, se idetë kanë qenë shumë sociale, nuk ka pas për shembull ide që ka qenë ashtu vetëm ide biznesi për përfitime personale, mirë po gjithë e kanë cekë se po, kjo është ideja ime biznesit, mirë po në tjetrën anë kjo është pjesa ku komuniteti përfiton prej kësaj ideje. Kështu që ma mërmendja se vitin e ardhshëm kur do të aplikohet, sepse kemi pa që kanë dëshirë me vazhdu prapë, dhe është shumë mirë që Kosova është pjesë e një nisme të tillë, me siguri që qytetarët kanë më informuar dhe më shumë dhe kanë më pas edhe më shumë aplikuese. Po, nëse hym pak mbrapa gjithë historikut programit SIAS dhe gjithçka tjetër, keni informacione se sa grupe të rinjve janë mbështetur deri më tani, edhe sa kanë rezultu të suksesshme në Kosovë? Në përgjithësi, me që hera parë është në Kosovë, kështu që? Si që cekëm edhe ma herët, ka me shumë se 1.000 grupe që kanë qenë shumë suksesshme dhe i kanë përkrah ata dhe mbi 65% e këtyre grupeve që fillojnë idenë e tyre kanë vazhduar dhe kanë rezultuar në biznes suksesshëm që tash vazhdojnë të punojnë, por që qëllimi është me pas efekte sociale në shoqëri dhe nuk sigurojnë përfitimin për veten e tyre. Po sa i përket përkrahësve bashkëpunëtorëve, kush kanë qenë ata që ju kanë ndihmuar dhe kush e ndihmon projektin si tërë, po konkretisht edhe grupin e ju keni pas ndonjë asistent nga një mentor ose diçka që ju kanë ndihmuar, ndoshta me qartësu krahas workshopeve, qoftë nga organizatorët ose donatorët ose diçka tjetër. Ideja e SIAS është që t'i përkrah studentët në arritjen e ideve të tyre, do me thonë ta shndroj idenë në veprim dhe në punë, dhe faktikisht ata përveç workshopeve nuk kemi pas ndonjë mentorim tjetër, për shkak se natyra e projektit është ashtu që t'i përkrah të rinj, do me thonë idetë e tyre, sado që na kanë ndihmu me formësu idenë tonë, do me thonë apet bazën e idesë nuk e ka ndryshu dhe nuk kena pas ndonjë mentorim shumë të madh që kena mujt me thonë për shembull që na kanë udhëhequr ose na kanë tregu se çfarë duhet të bëjmë. Jemi kanë student ekonomistë të gjithë dhe mendoj se kemi pas të qartë pak a shumë edhe çka po dojmë me bë dhe e kemi pas të qartë se si duhet ta bëjmë. Për gjithçka tjetër falem, vetëm pa diskutuar pjesën kyçat kryesorën idenë që ju e keni bosë një plan edhe që mendoni me, si që dhe Fatlumi, idenë me zhvendosë në veprim edhe me pas diçka konkrete. Kush e ka pas idenë së pari dhe çka konkretisht përmban kjo ide dhe sa keni arrit me përmbledh deri tash? Ideja si ide, do me thonë, na të tretë nëse shohim ato se çfarë kemi përfundu gjatë studimeve dhe çka kemi bërë deri me tani është që të tretë kemi qenë të angazhuar për komunitetin, punë vullnetare, ndoshta jo për ndryshime aq të mëdha sociale, mirë po diçka kemi qenë të angazhuar. Ideja që të bëjmë diçka për komunitetin ka qenë ide të treve, mirë po ndoshta pak formësim i kam jap projektet për që të merremi me grupet e marginalizuara të shoqërisë, ndoshta duke po edhe eksperiencën me OIC të ndryshme gjatë kohës, sepse mandej është plotësuar shumë prej Altinit edhe prej Fatlumit shumë është plotësuar, kështu që duke qenë pjesë, duke punu me persona të grupeve të marginalizuara, e kam pa që gjithë këta persona, do me thonë, kanë shumë dëshire dhe janë, do me thonë, është ndryshe të punosh me ta, është ndryshe të shikosh për një këndi tjetër. Kështu që kemi pa që ata kanë kapacitet, mandej kemi plotësu idenë se si mundemi ne t'japim diçka nga vetja jonë, si studenta të fushës biznesit e ekonomisë, në mënyrë që t'i ndihmojmë ata. Për shembull, njëra prej organizatave ku unë kontriboj, që është Play International, ata shfrytëzojnë sportin si mjet për gjithëpërfshirje. Është ajo fusha e tyre, domethënë që ata tentojnë që të integrojnë personat e marginalizuara në shoqëri. Mirë po, na kemi arrit që si studentat ekonomisë të biznesit të krijojmë edhe na diçka për vetes tonë se si të integrojmë këta persona. Si e keni menduar me integru këta persona? Qëllimi është që me siguru këtyre individëve që të grupeve marginalizuara, me siguru që çështja që më integru në shoqëri dhe me siguru mirëqenie që ata vetëm mund me një farë me mbajt veten e tyre me u zhvillu. Qëllimi është që ata ne mendojmë ideja Homarc është ide që ka si synim krijimin e ndërmarrjes sociale, ku
ku si shënim kemi me krijimin e disa produkteve, ideja quhet home arts, dhe qëllimi është krijimi i produkteve kreative nga produktet shtëpish, nga materialet reciklueshme të ndryshme, që ka si synim me i zhvillu këto produkte, me i përpunu dhe pastaj ne me ju ofru një farë platforme dhe vendi ku mundin ata mi shit këto produkte. Dhe nga kjo ata mundin më përfitu dhe mundin më qasë, ndoshta individ që s'kan mujt me përfundu shkollimi ose gra, synimi jonë kryesisht është grupi është target grupi është gratë dhe fëmijët të rinj të papunë. Tash përmes tyne ata përmes ideve kreative që i kanë i krijojnë këto produkte dhe ne do t'ia ofrojmë një vend ku do të mund t'i shesin këto produkte. Po, Valon, ku e shihni projektin e juaj deri në fund të gjithë programit? Fillimisht ta keni menduar që do të arrini deri në këtë pikë, edhe më tutje ku mendoni se do të arrini? Po, mendoj se projekti është në fazat fillestare të tij dhe është në fazat ku duhet punohet më së shumti për ta zhvilluar, për ta bërë më gjithë përfshirës. Mendoj se nuk është se kemi planifikuar se do të jemi në këtë pikë në përzgjedhjen finale, dhe duket se kemi edhe më së shumti klikime në YouTube, që do të thonë se ndoshta edhe kemi më shumë vota se tjerë, sepse nuk është e qartë ante sa vota i kemi dhe kemi shpresa që mundna me fitue në bazë të votave të publikut. Dhe mendoj se ky projekt do të zhvillohet shumë shpejt, për shkak se është projekt shumë i realizueshëm dhe është projekt shumë lehtë që të realizohet. Ideja është që projekti të jetë sa më gjithë përfshirës edhe të përfshirë shumë grupe të marginalizuara, si tha edhe qendresa, që janë për shembull gratë të cilat nuk kanë mundësi të punojnë ose që mbojnë shtëpinë, pastaj kanë një lloj kreativiteti për të bërë punë dore ose domethënë për të zbukuruar rend ose sikur kjo për shembull këtë që është shumë e bukur. Po, shumë të realizueshme. Dhe ideja jonë është që mi afru platformën ku ato mund mi shit ato produkte dhe ku mund me pas qasje të një treg më i gjatë. Mendoj se shumë gra dhe shumë persona mbesin të mbyllur sepse vetëm krijojnë produkte dhe i lajnë për shtëpitë e tyre ose e kanë sikur hobi dhe nuk është që mund të merren me to në mënyrë që të përfitojnë materialisht dhe të zhvillohen socialisht. Po ideja është që mi afru atë platforme ku ato mund me plasu produktet e tyre. Dhe mendoj që është shumë lehtë e realizueshme, vetëm na vjen edhe pak punë dhe ndihmë prej publikut më na votu. Atë po shpresojmë që do të merren edhe votat e nevojshme dhe gjithë përkrajen që tamam ta realizoni projektin në mënyrën më të mirë të mundshme dhe të ketë ndikimin e dëshiruar. Por para bisedës, para se të kalonim në bisedën live, ne biseduam që krahas gjithë projektit juaj keni ide dhe plane të realizoni edhe diçka tjetër. Çka është ajo që keni në plan? Duke u nis nga qëllimi i projektit që është që të kesh efekte për shoqërinë dhe ka efekte sociale, ne kemi menduar që të përfshijmë edhe dy pjesë që janë shumë të rëndësishme të ndihmojnë fëmijët që janë me sindromin Down ose fshatin e fëmijëve. Ne mendojmë këtë ta realizojmë përmes që këtyre fëmijëve t'i ofrojmë një hapësirë për punë dhe ndihmë profesionale, materialet e nevojshme dhe ata të shprehin kreativitetin e tyre në këto produkte. Pastaj përmes produkte finale që krijohen nga ata vetë, ne t'i ofrojmë një platformë dhe t'i ofrojmë mundësi ku ata do të mund t'i shesin dhe këto fonde do të shkojnë për ta ose për menaxhmentin e tyre që të mund të përmirësojnë ambientin ku ata jetojnë. Mendojmë që ndoshta kjo kishte ndihmuar dhe kishte bërë më sociale idenë tonë edhe me pa që synimi jonë është me ndihmu në pjesë shoqërisë dhe nuk është që kemë përfitime diçka personale. Po, që të sa thetë vetë, e ke pas ide fillim përfshirjen e grupeve të marginalizuara, projekte me ndikim shoqëror. Me siguri paraprakisht, gjë që është edhe e nevojshme, keni bërë një volumtim paraprak të projekteve ekzistuese, sidomos në kuadër të Kosovës. Sa ka projekte të tilla që kontribuojnë direkt për shoqërinë? Niveli i projekteve që kontribuojnë direkt për shoqërinë nuk është edhe shumë i kënaqshëm. Nëse flasim ka aspekti biznesor, ndërgjegjësimi social, i cili duhet të jetë pjesë e shumë ndërmarrjeve, mos të gjitha ndërmarrjeve, nuk është edhe, domethënë, ajo që çfarë i nevojitet shoqërisë. Për shkak që nëse flasim për bizneset edhe ndikimin e tyre social, e shohim që jepet një ndihmë, është afat shkurtër, mbaron edhe përfundon gjithçka. Ideja ka qenë që ne të krijojmë diçka që ka impakt afat gjatë. Dhe kështu që kemi ardhur deri te kjo pjesë e idesë, kemi pa iniciativa gjatë panajireve të ndryshme ku është bërë shitja ku gratë, për shembull, kanë pas mundësinë që të bëjnë shitjen e produkteve të tyre, mirë po aty panajiri ka përfunduar dhe nuk është që ka pas ndonjë ndikim afat gjatë. Pastaj në fazat e
do më thonë, planifikimit, kemi planifikuar që të bashkëpunojmë me disa OJC të tjera, të cilat edhe kanë shprehur dëshirën. Deri me tani kemi bashkëpunim me 2 OJC, të cilat pikërisht do më thonë kanë një antarësim prej më shumë se 60 grave, dhe të cilat janë nanave të ushqyese prej komuniteteve të ndryshme dhe kanë shprehur dëshirën që po, ne jemi në gjendje me ju ndihmu, me bashkëpunu me juve dhe normal që janë pjesë përfituese të projektit. Dhe kështu që jemi në ato fazat e bashkëpunimeve, jemi të hapur për bashkëpunimet e tjera dhe do të thonë nga ajo çfarë kemi pa që shumë i nevojshëm projekti dhe për këtë arsye kemi ardhur në projektin e tij. Faleminderit shumë që ishi sot mysafir në programin ton, edhe një herë për fund do t'ua lëja mundësinë që vetëm të bëni edhe një rikujtim për mënyrën se si duhet votohet për projektin tuaj edhe deri kur ka kohë. Okej. Mënyra si me votu për projektin tonë është që fillimisht të gjithë të interesuar mund të qasë në platformën website Kosova Social Impact Award dhe pas aty janë të shfaqura edhe të specifikuar 3 hapa se ti duhet të ndjekin për të votuar. Fillimisht duhet është të hapet si një konto që i voton për 3 ekipe me vota të ndryshme. Ekipi i parë merr 3 pikë, ekipi i dytë merr 2 pikë dhe ekipi i tretë merr 1 pikë. Pastaj votohet përmes platformës së Facebook dhe së Google dhe ajo votë shkon në konton e atyre projekteve që fituese. Qëllimi është ne po mendojmë që gjatë fundit të këtij muaji procesi i votimit do të përfundojë dhe pasi të përfundojmë ky projekt të gjithë bëhet faza e përzgjedhjes finale nga juria dhe nga projektet që kanë fituar nga votat e komunitetit. Pastaj të gjitha ekipet fituese nga të gjitha 18 vendet të botës mbledhen në samitin e përgjithshëm i cili mbahet në Beograd dhe atje qëllimi është që të bashkëpunojnë ekipet ndërmjet vetë dhe që nëse kanë afërsi ekipet ndërmjet vetë të bashkëpunojnë dhe ata pastaj do t'i ofrojnë fonde më shumë këtyre projekteve, sepse fondet që japin ata në fillim nëse jemi vetëm finalistë është vetëm një shumë simbolike që është si shpërblim për punën që e kanë arritur, por që nuk është një diçka që mund të realizojë idenë. Qëllimi është që të bashkuam atje në samitin e përgjithshëm dhe me ofru mundësi që me bashkëpunu dhe donatorët me qenë gatshëm me i financu këto projekte. Qëndërisa Fatlo Malten, faleminderit edhe një herë, shumë suksese me projektin edhe shpresojmë që projektet të tilla të ketë sa më shumë edhe të realizohen së fundi, të implementohen deri në fund. Faleminderit shumë edhe prej televizionit tonë që na ka ofruar këtë mundësi dhe gjithmonë është i gatshëm që të i përkrahë të rritë për ide inovatore dhe efekte sociale që kanë në shoqëri. Faleminderit. Edhe dashur shikues, pas intervistës, kështu arritëm edhe deri në fund të programit të mëngjesit për sot. Është koha për kuriozitetin. Për sot do të shohim bashkë një ndërtesë që e quajnë mrekullia e tetë në botë. Historianët thonë se bukuria e saj nuk është e i kaluar kurrë. Për cilën ndërtesë bëhet fjalë, ku ndodhet dhe si quhet ajo, e mësojmë tani në minutat në vazhdim. E të dashur shikues, në përfundim të programit të mëngjesit për sot, kalojmë tek studio tjetër ku na pret Liriku për të na njoftuar me lajmet kryesore nga vendi dhe bota. Para se të përmbyllim emisionin për sot, gjithsesi falenderojmë edhe ata që po e mundsojnë realizimin e programit të mëngjesit. Është sponzori ynë Meridian Express, UBT, Minimax, që përkujdeset për veshën time, Beauty Center Shipe në Dadani për flokët e mia. E ndërkohë juve juftojmë që të vazhdoni dhe të shoqëroheni me Tribuna Channel dhe të vizitoni gazetatribuna.com. Direkt përshëndetje, linja për ty. Përshëndetje sërish Anita.